Ato janë spotet të Club Med, një prej korporatave turistike më të mëdha të botës. Janë filmime të bëra në disa nga rezortet turistike më magjepsëse që Club Med ka ndërtuar në të katër anët e botës. Pamje që rrëfejnë jo vetëm ndërtime në vendet më egzotike të planetit Tokë, por edhe hapësirën, frymarrjen, luksin edhe seriozitetin e të fuqishmit. Pikërisht kjo korporat, me qendër në Francë, dikur në vitin 2004, ka trokitur edhe në Shqipëri. Club Med ishte ftuar nga përfaqësuesi një kompanie shqiptare që të ndërtonte një fshat turistik të ngjashëm në gjirin e Kakomes, që gjendet rreth 15 km në veri të qytetit të Sarandës. Pothuaj i panjohur për pjesën tjetër të shqiptarve, gjiri Kakomes i emërtuar me një fjalë që shpjegohet nga greqishtja kako, që në shqip përkthehet i keq, gjë e keqe, apo vend i keq. Deri në atë kohë kishte qenë vetëm një nocion gjeografik për të plotësuar adresën e manastirit ortodoks të Shën Mërisë. Në fakt, magjia e plazhit dhe e natyrës në këtë vend të panjohur për herë të parë ishte vënë re nga trupat britanike që zbarkuan aty gjatë luftës së dytë botërore. Ushtarakët, mbase për shkak të rërës, që është një cilësie të lartë, ja kishin zbukuruar Kakomes krejtësisht emërtimin, duke quajtur Sugar Beach, në shqip plazhi si sheqer apo plazhi i sheqert. Ja edhe një foto origjinale 23 shtatorit 1944, kur britanikët kanë zbritur në plazhin Mbreslënës që e kishte rërën si sheqer, nga ku do të organizonin operacionin për çlirimin e Sarandës nga Ushtria Gjermane. Mëtej vazhdimi historisë është i njohur. Shqiptarët do i friksoheshin këtij zbarkimi britanik, duke i detyruar trupat aleate që ndihmuan në çlirimin e Sarandës të largoheshin. Kështu që britanikët ikën duke mos pasur mundësi që me praninë e tyre t'i rrisnin emrin deri në ndryshim plazhit të sheqert. Për fat të mirë, ata ruajtën pamjet filmike, fotografit, por edhe kujtimet, siç ishte për shembull miqësia e ndarë me partizanin çapkën shqiptar të quajtur Rapo Marto. Me mbërritjen e komunistëve në pushtet, për gjirin dhe plazhin e Kakomes, do të kishte pak lajme. Prona do të shtetëzohej, ndërsa interesi për tokat do të aktivizohej vetëm në fillim të viteve 60, kur punëtorët e ndërmarrjes bujqësore të Nivicës do të hapnin ca parcela të reja për të mbjellë me produkte bujqësore. Por ndryshimi i sistemit në fillim të viteve 90 e zbulon Kakomen si një plazh nga më të vlerësuarit. Edhe pse rruga ishte tejet amortizuar, ata që guxonin të shkonin deri në breg do të mbeteshin përgjithmonë të dashuruar me panoramën, ngjyrën e shile të ujit, rërën e imët dhe ndjesinë e prekjes dhe shijimit të një mrekullie të natyrës. Në vitin 2004, emri Ndjella Keqi Kakomes do ta kishte edhe një shans të dytë që të harrohej. Gjiri pothuaj i virgjër bashkë me plazhin u shënjestruan nga përfaqësuesit e Club Med, një korporate franceze të njohur për përzgjedhjen e vendeve egzotike, qofshin në zona apo në shtete që në pamje të parë nuk duket se japin siguri të plot, si për shembull Meksika apo Afrika Qendrore. Siç edhe mund të pritej, lajmi i interesimit të Club Med për investimin në Shqipëri, pra për ndërtimin e një rezorti turistik në gjirin e Kakomes, do të lakmohej dhe lakohej nga mediat më prestigjioze të botës.
Francezët e Club Med kanë vendosur të shpenzojnë 40 milion euro për të realizuar një resort me 5 yje dhe me 800 shtretër dhe të bëhen operatori i parë turistik që ngulin flamurin në vendin e Shqiponjave. Projekti arkitektit Patrick Gennard parashikon inaugurimin në vitin 2007 për të akomoduar 12.000 turist në vit, italian, francez, gjerman dhe anglez, të cilët do të zbresin në Korfuz dhe të ringjirin me motoskaf për pushime all-inclusive në një nga skutat e fundit të Virgjera të Mesdheut. Shkruaj kështu në një artikull të gazetës prestigjioze italiane Corriere della Sera. Banorët e fshatit Kakome janë mbledhur në një tubim pajësor për të kundërshtuar vendimin e marrë në mbledhjen e fundit të KRTLSH-s për ndërtimin e një fshati turistik në këtë zonë. Në ditën e shenjtë të Kakomes, se ashtu si që kemi qënë për jetë pi dhe zotër të saj, ashtu do të mbetemi deri sa vetë zotit në largojnë nga kjo jetë. Betojnë! Si që është e njohur nga të gjithë shqiptarët e interesuar, dhënia e lejes për ndërtimin e fshatit turistik në zonën e Kakomes shkaktoi reagim të fortë të banorëve të Nivicës, të cilët pretendonin se ishin pronar të tokës. Kakomea është jona, kemi të gjitha dokumentat, zotrojëm të gjitha dokumentat që nga kohët më të vjetra deri te kadastra. Rruga të bëhet, investimi të bëhet, neve të kërkojmë investim bile, jo investim dhe katër fishi, atë kërkojmë që të të rrim zhvillim, por në fund të fundit jemi ne zotë e tokës. Por si kishin rrjedhur ngjarjet deri këtu? Hapin e pare kishte bërë Ministria e Rregullimit të Territorit dhe Turizmit, që i kishte lëshuar leje për ndërtimin e një fshati turistik në Kakome, kompanisë shqiptare Riviera, e cila kishte paraqitur një projekt të përbashkët me francezët e Club Med. Por vulën ja kishte vënë vetë ministri i linjës Bashkim Fino, si dhe kryeministri i kohës Fatos Nano. Toka në gjirin e Kakomes është pronë shtetërore, kjo e regjistruar në zërin kadastral Kullot, çka rezulton edhe prej shkresave të sektorit të administrimit dhe mbrojtjes së tokave pranë qarkut të Vlorë dhe nuk i është dhënë në përdorim dhe asë në pronësi si tokë bujësore në bazë të ligjit 7501 datë 19.7.91 për tokën, punojësve të ishë ndërmarit zbujësore për parimi ku përfshihet edhe fshati Nivic. Çfarë do akti i mësipërm apo i mëvonshëm nga hyrje në fuqi e vendimit të Këshillit të Ministrave që unë citova më lart 88 datë 1/3/1993 për miratimin e zonave që kanë përparësi zhvillimin e turizmit, vendimin e Këshillit të Ministrave numër 90 datë 1/3/93 për miratimin e strategjisë së zhvillimit të turizmit në Shqipëri dhe vendimin 517 datë 3/7/2003 për miratimin e strategjisë së zhvillimit të turizmit në Shqipëri deri në vitin 2012 është i pavlefshëm dhe bie në kundërshtim me to. Bie çdo rezervë për Kakomen, vendimi aktivizohet. Bie çdo rezervë për Kakomen, vendimi aktivizohet. Qeveria dhe firma shqiptare ishin mjaftuar me statusin aktual të pronësisë mbi tokën në gjirin e Kakomes, që sipas dokumenteve të hipotekës rezultonte të ishte shtetërore. Ndërsa protestave të para të banorëve të zonës, të zhvilluara fillimisht në Vlorë dhe mëtej edhe në Sarandë, nuk ua kishte vënë veshin askush. Fshatarët e Nivicës nuk kishin informacion të plot me atë që po ndodhte me Kakomen. Por historikisht, që nga kohrat që nuk mbahen mend, ata e njihnin gjirin e Kakomes dhe trojet përreth si pronën e tyre të trashëguar brez pas brezi. Madje tokat e gjirit të Kakomes kishin edhe një histori të vjetër dhe të dokumentuar, sipas të cilës në vitin e largët 1875, banorët e Nivicës kishin dërguar një përfaqësues me torba të mbushura me florinj, të takonte sultanin Abdulaziz në Stamboll. Gjatë takimit, sultani e kishte parë të arsyeshme që t'ja rikthente tokat fshatit Nivic, përfshirë trojet në gjirin e Kakomes. Ati, këtë kërkojëm, te kdo që janë kufit e Nivicës, të venë te kanë qenë të parët, edhe të parat. Se kjo punë këtu ishë mbajtur me luftë nga Turqia, që vanë në Stamboll edhe e gjetën pronën e Nivicës, i thonë dhe këngën, e stilo papadhimës e parë, ka qenë në Stërgjishit në mastime, dhe i thonë,
More stilo papadima, paske shqen trimi mbi trima, trim nga të kohës e par, i re detit dhe ndole në an, tuke dire e gjuman. Po zdit e gjuhën e shkretit, dhe vure veqil një geg. Edhe gega e pjeti, që një gja kërkon nga dovleti? Na bastisi huqumeti, i thotaj, na ma narat e ullint. Dhe mbreti ja dha të lirë, që një vica dhe kati më nuk jipë. U shkrua në plakën e ergjënt, e, ajo pasuria e një vicës. Dhe ju dha një vicës. E gjithë kjo pronë, gjithë kjo pasuri ka qenë pronë private. Shitej dhe blihej. Jipej me qëra, shitej dhe blihej. Këtu ka pronar që kanë 10-11 tapi. Atje, 11 tapi, pronar. Ka me 3 tapi, ka me 2, po, gjitha nga, do më thënë, është pronë private, shite dhe blie. Ky është dokumenti original Osman i vitit 1875, që vërteton se si një viciotët, me shumë sakrifica, ja kanë riblerë trojet e tyre perandorisë Osmane. Por pronësia private mbi tokën në Kakome rezulton e provuar edhe gjatë kohës mbretërisë. Madje mjafton vetëm ky dokument hipotekor i dy shtatorit të vitit 1925 që të kuptohet se prona e quajtur Heremec, ku përfshihet edhe gjiri i Kakomes, është trajtuar me të gjitha atributet e pronës private. Kjo është një certifikat apo tapi e lëshuar nga hipoteka, saktësisht nga kadastra e Delvinës, që pasqyron shitjen dhe blerjen e një sipërfaqeje, 1/129 pjesë e pasurisë Heremec. Në detaje, Papa Stilo Kuçi nga Nivica ja ka shitur këtë pjesë toke prej 1500 stremesh me vlef të mëparshme 420 franga ari Anastas Papadhimës, po nga Nivica. Pas nisjes së konfliktit, dokumentet të tilla banorët e zonës kanë siguruar me shumicë, edhe pse gjyqet i kanë humbur në mënyrën më shembullore të mundshme. Madje ka raste kur gjykatat shqiptare kanë vënë vendime të frikshme. I tillë mund të konsiderohet për shembull ky vendimi i gjykatës së Tiranës i datës 28 korrik 2008, që u ka rrëzuar fshatarëve të Nivicës faktin e blerjes së tokës nga perandoria osmane, duke argumentuar se qeveria otomane nuk ka pasur dhe nuk mund të ketë legitimitet mbi trojet shqiptare. A thua se para vitit 1912, shqiptarët nuk ishin një popull i përfshirë në perandorinë osmane? Gjithsesi, banorët e kishin humbur pronsin faktike mbi tokën në vitin 1945, qysh pas shtetëzimeve të ndërmara nga qeveria komuniste. Po kështu, pas ndryshimit të sistemit, ata, edhe pse kishin ndarë tokën në gjirin e Kakomes në bazë të ligjit të njohur 7501, nuk kishin arritur që ngastrat e vogla nga 200 metër katror për frym t'i hipotekonin. Pra banorët e fshatit Nivic faktikisht nuk kishin pronsi mbi tokën në zonën e Kakomes, në kohën që qeveria shqiptare vendosi që kjo pronë të përdorej për ndërtimin e një fshati turistik, që do të realizohej si bashkëpunimi një kompanie shqiptare me gigantin turistik Club Med. Banorët e kanë legjitimuar drejtsinë e veprimeve të tyre, duke e konsideruar shtetin fajtor për moskthimin e pronave, madje duke e akuzuar si grabitës. Sipas tyre, shteti u ka dhënë ndërtuesve të fshatit turistik në Kakome një tokë të grabitur. Por konflikti lindur mes banorëve nga njëra anë dhe kompanisë ndërtuese të fshatit turistik nga ana tjetër, ka në mes edhe mungesë totale bisedimesh dhe negocimesh mes palëve të përfshira apo të interesuara. Fshatarët e Nivicës nuk kishin informacion të plot për investimin, sidomos për pjesën e Club Med, dhe nga ana tjetër, askush nuk ishte ulur dhe ende nuk është ulur që të flasë seriozisht me ta. As ndonjë përfaqësi e Club Med, as ndonjë përfaqësi e kompanisë shqiptare Riviera. Larg dhe indiferent kishte mbetur edhe vetë shteti, që në rastin e futjes në tregun e turizmit shqiptar të një korporate elitare, duhet të kishte përdorur, sepse i kishte, atributet e ndërmjetësit më të fuqishëm për të sheshuar mosmarrveshjet. Pas 4 ditësh rezistencë, forcat e policisë kanë arritur të shpërndajnë banorët e zonës së Kakomes, të cilët kishin bllokuar punimet për rrugën e fshatit turistik duke ngritur çadra buzësaj.
Në mesdit pas një aksioni të forcave të policisë së rendit, padromat e firmës ndërtuese kanë rinisur punën. Një viciotët duhet ta marrë vesh gjithë Shqipëria, që sot do vdesin të gjithë këtu dhe të bëhet si që është bërë në luftën e ditë botërore. Këtë vënd ne që nga majat më të larta, deri te Proj janë të mbushura me një viciot. Një viciot do rinë këtu deri sa kjo padrom të largohet, ti spat e fatin të erdhje të bije në momentin e dur të filmoje. Njerëzit janë të gatshëm të sakrifikohen. Kakomeja është jona, kam gjitha dokumentat. Kjo është jona, që nga kohë e Turqis, deri në kohën e Enver Hoxhës dhe deri në kohën e sot me të Fatos Nano. Ishte puna në qëlluan, dollëm atje, se nga vërëm të atërin për të qëlluan, edhe dollëm le gratë për para, edhe, ata pastaj turmën e pa, duaj të mirin djente, na qëlluan në hodhën atje, edhe mua më zuri Shkopi. Më marrën e në hodhën e për plastën, tre herë që është merë rehidhe e merë rehidhe, sa më kanë për kështu, ja si më kanë për të keqen, halashi, një për një. Për habi, shteti asaj kohe zgjodhi të bënte banditin. Ai dërgoi me qindra policë për të rrahur dhe batërdisur banorët e Nivicës në shtëpinë e tyre. Këto pamje dhune do të bënin xhiron e botës. Edhe xhiroja e botës bëhej e shoqëruar edhe me emrin e papërlyer të gjigantit turistik Club Med. A ishte dhuna zgjidhja dhe a ishin këto pamjet që qeveria shqiptare duhet i transmetonte të gjithë botës si mënyrë të zgjidhjes së një konflikti ku në mes ishte një nga korporatat më të mëdha dhe më të fuqishme turistike të botës. Ky problem i lindur i kishte të gjitha gjasat që në fund të rrugëtimit të detyronte francezët të hiqnin dorë nga projekti. Afërmendësh që korporata franceze nuk do të investohej në një zonë turistike, që sipas pamjeve në televizione dhe lajmeve në mediat e shkruara apo ato online, po zhvatej me dhunë dhe gjak një komuniteti. Sigurisht që Club Med në asnjë rast nuk do të investonte në një zonë ku çështjet e pronësisë mund të mbeteshin të hapura dhe të rrezikshme jetë mot. Është e domosdoshme komision që nesër komisioni të merret me kokomen. Kakomen. Të ftojnë urgjencisht një viciotët. Të paraqesin titujt e pronësisë. Që i kanë edhe me ligjin 7501. Kakomeja. Në të cilën kanë vendosur të ndërtojnë parajsën Nano Travel dhe Parelar si Arben Malaj. Protestat e banorëve të Nivicës gjetën edhe aleat, gjetën Partinë Demokratike që në këtë kohë ishte në opozitë, por edhe Partinë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut si aleat të bashkuar për shkak të kundërshtarit të përbashkët. Të denoncojmë në mënyrë të prerë dhe kategorike, dhunën sistematike të ushtruar nga forcat e ndërhyrjes së shpejt gjatë ditëve të djeshme dhe të par djeshme ndaj banorëve të komunitetit të Nivicës në shumicën dërmuese të hapësirës në fjalë pronar janë banorët e fshatit Nivicë dhe Manastiri Ortodoks i Kakomes. Do të shlojmë Shqiprin në vendin më tërheq për investimet huaja dhe të vendit në rajon dhe me gjërë. Ndryshimi pushtetit në vitin 2005, pra ardhja demokratve, u prit me gëzim nga banorët e Nivicës, të cilve u ishte premtuar zgjidhje e konfliktit për Kakomen, madje edhe dhënje e certifikatave të pronësisë për ngastrat e ndara me anë të ligjit 7501.
dhe shanset duket sikur po u buzëqeshnin, pasi demokratët e larguan policinë nga zona e Kakomes. Një lëvizje që e detyroi firmën që ndërtonte fshatin turistik të largonte punëtorët dhe mjetet. Operatori turistik francez Club Med përfshin për herë të parë në guida turistike dhe qytetin e Sarandës. 120 turistë dhe parë kanë rritur me qytetin më jugor. Gjithsesi, pak javë pas fitores së zgjedhjeve nga Partia Demokratike, më 29 korrik 2005 të parët që do të dilnin në skenë ishin francezët e Club Med. Ata do të sillnin në Sarandë anijen më luksoze që kishin në pronësitë të tyre, duke ndjell mediat. Kjo shfaqje duket donte të thoshte se qeveria e re nuk mund t'i binte me shqelm gigantit francez Club Med, përfaqësuesit e të cilit nuk do të vononin të vizitonin Tiranën, duke kontaktuar edhe me kryeministrin Berisha. We had a very good meeting with the Prime Minister Berisha, who Julien Renaud Perret, zëvendës president në Club Mediterran për zhvillimin dhe aset menaxhuese, ndodhet prej dy ditësh në Tiranë. Ai thotë se ka siguruar mbështetjen e ministrit të financave Bode dhe të kryeministrit Berisha për këtë projekt. Sipas tij, të gjitha problemet e akumuluara në vite do të zgjidhen më parë nga një komision pranë ministrisë së turizmit, e më pas investitorët dhe partnerët do të finalizojnë objektivin që daton fillesat e tij në 2003-shin. 38 milion euro lërsohet kosto e projektit Club Med dhe në të janë përfshirë disa banka, por privilegj konsiderohet ndërhyrje e Bankës Europiane për ndërtim dhe zhvillim. Si pas arkitektit të projektit Patrick Genard, kompleksi turistik është konceptuar si fshati integruar, duke përshtatur teknologjinë tipike, duke marrë më të mirën e traditës vendase, e duke i ndërthurur asaj moderne, resort, restorante, bare, diskoteka, dyqane, amfiteatr, komplekse sportive për tenis, volejbol, basketbol, gjimnastike të tjera, dy zgjedhje për të kaluar natën, ose motel, ku projekti parashikon shifrën 350, ose banesa të ndërtuara me gur, për të ruajtur stilin karakteristik të shtëpive për gjatë bregut shqiptar. Po kështu plazhet diferencohen në atë për shtresën e qetë sociale dhe në anën tjetër të fshatit, plazhi ku mund të kryesh surf apo aktivitetet e tjera sportive. Kakomeja parashikohet të siguroj 20.000 turistë çdo vit, çfarë do të thotë se në mënyrë direkte apo indirekte, hap 1.000 vende të reja pune. Kakomeja është të cilësuar si zonë pilot për zhvillimin e strukturave turistike me kapacitete të përshtatshme për zhvillimin e turizmit në plan afatmesëm më tre korrik 2003, me miratimin e strategjisë të zhvillimit të turizmit deri në vitin 2012. Gjitha përpjekjet tona për të mbështetur këtë sektor jetik të vendit. Për habi, në vazhdim, përgati një vit të plot, për çështjen e Kakomes nuk pati asnjë lajm. Kështu vazhdoi deri në gusht të vitit pasardhës 2006, kur ministri i Turizmit Bujar Leskaj do të bënte këtë deklaratë. Në bazë të vendimit më të fundit që ka marrë Komiteti Shtetror i Kthimit të Pronave në Vlorë, ajo tokë nuk ju njoh për fajsuesve të fshatit Nivic, si e tillë, mendoj që Club Medi është i lirë të vazhdoj investimin e ti, investim i cili do tjetë shumë serios dhe shumë prestigios. Pas këti deklarimi, ka sërish edhe një vit të plot pa lajme, deri më 9 qershor të vitit 2007, kur Ministri i Ri i Turizmit, Ylli Pango, këmbëngul në mos largimin e Club Med. Problemi i pronave do zgjidhet nga tjetër kush. Ministria e Turizmit ka interes të zhvillojë vetëm turizmin. Dhe është interesuar që kompanitë të tilla të fuqishme si Club Medi, domethënë të mos largohen, sepse është vërtet për të ardhur keq që bregdeti ynë ngelet i shkret. Në këtë sens, Ministria e Turizmit nuk ndërhyn, nuk kthen prona, nuk merr prona. Por nuk ishte saktësisht kështu. Krejt në heshtje, më 17 gusht 2007, Ministri Ylli Pango i kishte ndërprerë marrëdhëniet me kompaninë ndërtuese të fshatit turistik. A i kishte zgjidhur marrëveshjen e qiras, për shkak të mos përmbushjes së detyrimeve kontraktuale, duke i hequr shoqërisë Riviera edhe statusin e personit të stimuluar. Por leja, krejt habitshëm, ishte rinovuar 2 muaj më pas, po nga ministri Ylli Pango. Në të njëjtën mënyrë, si në rastin e qeverisë Nano, në vitin 2008 Këshilli i Qarkut të Vlorës, këtë radhë me bekimin e qeverisë Berisha, miraton një tjetër leje ndërtimi për shoqërinë Riviera.
Këtu nisë edhe përplasja e dytë e njohur e banorve me ndërtuesit e fshatit turistik, këtë radhë e konsumuar gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike, por me një ndryshim, policia nuk ushtroi dhunë. Ndërtimi i fshatit turistik në Kakomej, një nga projektet më të rëndësishme në fushën e turizmit, mbahet peng. Disa banor të fshatit Nivic, paraditën e së mërkurës kanë bllokuar hyrjen në gjirin e Kakomes. Punëtorët janë detyruar të lënë në mes punimet, në pritje që forcat e policisë të normalizojnë situatën, duke i larguar banorët nga zona ku shtrihet projekti. Por siç dhe e shihni nga këto pamje, edhe më absurd është fakti se forcat e policisë kanë ndjekur si spektator me qetësi të gjithë situatën e krijuar, duke mos marrë as më të voglën mas për të normalizuar gjendjen. Dhe ky nuk rezulton të jetë rasti i vetëm, kur forcat e policisë nuk ndërhyjnë për t'i hapur rrugën këtij investimi të lishëm të Riviera SHPK dhe Club Med. Zbriti policia prap në mbështetje disa kamionave, një lloj si 4 vjet më parë, në fund të vitit 2008, dhe fshati sërish u vendos për ballë ndërtuesve, cilët i quante të paligjshëm, dhe pati një situatë rreth 3 mujore që nga vjeshta e vitit 2008 dhe në 9 janar të vitit 2009 që përfundimisht me forcat shumëta policore u arrit që ato mjetet e firmës të hinin Kakome, ata të fillojnë rrethimin, vendosnin postoblok dhe që nga ajo ditë ne kemi të ndaluar për të hirë në atë vend. Ndërkohë pati edhe një zhvillim tjetër shumë domethënës. Në 12 qershor të vitit 2009, Florence Legall, zë vendës presidentja e zhvillimit rajonal të Club Med, i dërgon me e-mail këtë përgjigje banorëve të Nivicës. Si që kam njoftuar më parë, në Shqipëri nuk ka asnjë projekt të Club Med. Para disa vitesh, kemi studiuar një projekt në Kakome. Ky projekt nuk u vazhdua nga ana jonë për shkak të disa çështjeve të pasgjithura, ku pronësia mbi territorin e projektit është një prej tyre. Ne nuk kemi më marrveshje me kompaninë Riviera dhe nuk jemi në dieni se çfarë është duke u ndërtuar në këtë territor. Ju lutem, mos na dërgoni më email në lidhje me projektet që nuk ekzistojnë. Pra jemi në vitin 2009 dhe sipas përgjigjes së zyrtares së Club Med, kjo korporat është larguar vite më parë nga Shqipëria. Edhe pse nuk ka pasur dhe mbase nuk do të ketë kurrë një shpjegim nga palët e interesuara, e sigurt është vetëm një gjë. Club Med nuk u largua. Korporata turistike u dëbua nga Shqipëria. Me një herë më pas, lajmi i largimit të Club Med nga investimi në Shqipëri do të gjente vend edhe pse burimi informacioni kishte qenë një email, dy gisht shkrim, dërguar banorëve të Nivicës. Sikur të parashikonte atë që do të ndodhte, në vitin 2007 revista prestigjioze Forbes e kishte paralajmëruar dështimin e Club Med në Shqipëri. Club Med, një korporat turistike e njohur në gjithë botën, ka trokitur pa sukses në dyert e Shqipërisë. Inercia burokratike dhe mungesa e leadershipit në vend kanë vonuar për parimin. Mëtej Forbes shkruan se si grindjet partijake në Shqipëri kanë hedhur në erë edhe një interesim të General Electric për ndërtimin e një infrastrukture ekurudhore me sportit të Durrësit dhe Tiranës, edhe mëtej për të njëjtat arsye, nga Shqipëria ishte tërhequr edhe korporata amerikane e hoteleve Hyatt, që kishte vendosur të ndërtonte një casino resort. Shkrimi Forbes mbyllej me frazën: në Shqipëri është nevojë imediate të shkatërrohet korrupsioni, burokracia dhe të reduktohet papunësia. Sot Nivica është një fshat ku nuk lexon dot asnjë gërvishje nga përplasjet për Kakomen, të mbyllura në vitin 2008. Por konflikti vazhdon. Mendoj që është një nga zgjidhjet që i jep në mënyrë përfundimtare problemit të informalitetit në fushën e ndërtimit. Në vitin 2013, pak para humbjes së zgjedhjeve nga Partia Demokratike,
Aluizni, agjencia e legalizimit të ndërtimeve informale, ja kishte shitur truallin e Kakomes kompanisë shqiptare Riviera Kakome, një ngjarje që shkaktoi zhurmë në politikën dhe mediat shqiptare. Fakti se në Kakome ishte shitur toka pa pasur sipër ndonjë fshat turistik të përfunduar, do të shkonte në gjykat, por ajo do të vendoste se ishkreu i Aluiznit, Shaban Memia, nuk kishte bërë ndonjë krim. Por çfarë po ndodh me gjirin e Kakomes, të mbyllur përpushuesit apo vizitorët që prej vitit 2009? Sigurisht që aty tashmë duhet të jetë konfiguruar fshati turistik. Sot jemi në Kakome, jemi është shkurt i vitit 2016 dhe situata në gjirin e Kakomes pas punimeve për ndërtim e fshati turistik është po e njëjta e vitit 2009. Nuk është bërë asnjë ndërtim me përjashtim të zgjerimit të pak pyllit ati që janë bërë disa pen, janë bërë 2-3 skelete beton armeje të cilat nuk janë bërë kur në eficient. Edhe rruga që shifni këtu është investimi i qeverisë shqiptare që lidhë rrugën nacionale Saran në Vlorë me plajën nga Kakomes për frekuentimin e plajët. Kakomeja, apo gjiri me emrin e mallkuar, edhe pse magjik, për ironi të fatit, është ashtu si që kemi parë për herë të fundit 7 apo 10 vite të shkuara. Dyroje private luajnë me letra apo domino gjatë gjithë ditës, ndërsa poshtë, në Lugin, duken vetëm karkasat e 3-4 vilave gjysmë të ndërtuara. Ky është rezultati faktik i një çorbe shqiptare, një çorbë që largoi nga sytë këmbët një nga korporatat më të mëdha të botës në fushën e turizmit, prania e së cilës mund të kishte pasur këmbën e mbarë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Rezultati thotë se Shqipëria, edhe pse pret miliona turist, edhe pse konsiderohet si parajsa e fundit e virgjër e Europës, sot e gjithë ditën nuk ka mundur të tërheq asnjë investitor të huaj prestigjioz në fushën e turizmit. Ndërsa rasti ikjes së Club Med meriton ngritjen e disa pyetjeve. Cila duhet të jetë pjesa e shtetit kur paraqiten shanse të tilla? Cila strategji duhet përdorur që konfliktet me pronësinë e tokës të sheshohen në dobi të gjitha palëve? A duhet jetë shteti regulator apo ndërmjetësi më fuqiplot mes investitorve privat shqiptar dhe kompanive të huaja elitare që dëshirojnë të investojnë në Shqipëri? Dhe në fund, a duhet afruar koha që zgjidhjet të mos i shohim dhe masim me syrin dhe kutin ton, por me syrin dhe kutin e investitorve serioz të huaj, të cilët sigurisht nuk e njohin paligjshmërinë, aq më pak korrupsionin dhe dhunën? Shqiptarët janë në pritje të një shembulli pozitiv, pasi shembullin e keq e kemi. Sikur të imitonte ngjarjet në novelën Kasollia të shkrimtarit spanjoll të shekullit të 19, Vicente Blasco Ibáñez, Kakomeja ka mbetur si ajo baraka bosh, që banorët e ruajnë si monument të paprekshëm, por edhe si një dordolec që shërben për të larguar të këqinjt dhe hajdutët, edhe pse në këtë rast, për ironi të fatit, për ironin ton, të këqinjt dhe hajdutët janë kompanit dhe korporatat më elitare të botës, prania e të cilave jo vetëm do të ndihmonte të Shqipërinë e varfër, por me shumë gjasa, ndihma do të futej edhe në financat e çdo familjeje apo xhepat e çdo shqiptari.